Mirëmëngjesi, atëherë edhe sot vazhduam përsëri me paketën e maleve, sot kishim tre bashki të tjera, duke filluar me bashkinë Pukë, Bulqizë dhe Lezhë. Tashmë kemi një numër, pothuajse gjysmën e bashkive në vend kanë zonat prioritare të miratuara. Numri i interesimeve në territor tashmë është afruar numrit 500. Ka disa bashki të cilat janë në fazën përfundimtare të miratimit të kërkesave nga qytetarët. duke filluar me bashkinë Shkodër dhe pastaj me gjitha bashkitë me radhë, duke vazhduar me Skraparin, Përmetin e tjerë, të cilat së shpejti mbarojnë afatin 45 ditor për të shpallur kandidatët të cilët më pas do të kalojnë për miratim në këshillat bashkiak. Paketa e maleve, siç e kemi thënë tashmë, disa herë në dalje dhe në konferenca për shtyp, është një nismë prioritare tashmë jo vetëm për qeverinë, por mbi të gjitha për zhvillimin e territorit, sidomos për bashkitë në vend dhe duket qartësisht që dhe nga shprehja e interesit jo thjesht e qytetarëve, por procesi që po shtyhet para nga bashkitë tregon më së miri nevojën e kësaj nisme për të krijuar zhvillim ekonomik lokal. Faleminderit. Pyetje? Po. Bekim Bici, Ora News, një pyetje jashtë kësaj teme, në fakt lidhet me një sulm të ri të hakerave iranian, këtë herë mbi sistemin e postës shqiptare. Në informacionet që keni, ndoshta edhe nga mbledhja e qeverisë që është zhvilluar, si do apo a ndikohen qytetarët shqiptarë nga ky sulm dhe a ka masa shtesë që janë ndërmarrë për të parandaluar sulme të ardhshme, qoftë edhe në në postën shqiptare? Në momentin që flasim është duke u zhvilluar një analizë e detajuar nga Autoriteti Kombëtar i Kibernetikës, nga AKSHI, por po ashtu dhe nga ekspertët e vetë postës shqiptare. Ajo çfarë ne mund të themi në këtë moment është që të gjitha shërbimet e postës vazhdojnë normalisht. Nuk ka të dhëna, të paktën deri tani që ka informacione të inkriptuara, të cilat janë të paaksesueshme për pjesën operacionale të vetë postës. Gjithsesi ne duhet të presim raportin përfundimtar të të gjithë ekspertëve, të gjithë këtyre institucioneve, për sa i përket asaj çfarë ka ndodhur brenda postës shqiptare, por mbi të gjitha, ajo çfarë unë dua të nënvizoj është që vetë autoriteti kombëtar i luftës kibernetike tashmë i ka të gjitha kapacitetet, të cilat e rrit garancinë dita ditës për sa i përket integritetit të të dhënave publike në institucionet shqiptare. Kuptohet që jo të gjitha institucionet janë të përfshira në umbrellën e këtij institucioni, por ne kemi tashmë edhe nga vetë renditjet që ky institucion ka dhe vetë vetë vendi ka për sa i përket sigurisë kibernetike, Shqipëria është ndër vendet të cilat ka bërë progresin më të shpejtë në vitet e fundit. Faleminderit. Zoti Demo, Klajdi Bodi nga Syri Televizion. Në paketën e maleve janë përfshirë dhe disa bashki si Bashkia e Durrësit, e Shijakut, a mund ta E Kavajës. E Kavajës, po. Mm, patjetër. A mund ta dimë ku janë malet në Shijak, në Kavajë, në Durrës dhe mbi çfarë kriteresh është bërë kjo paketa e maleve? Se për shembull nga Kavaja, po nuk duhet të kemi ndonjë mal atje. Atëherë, ne mund të bëjmë leksione gjeografie për sa i përket përkufizimit të maleve në sensin e lartësisë. Paketa e maleve është një nocion më i gjerë për sa i përket zhvillimit ekonomik lokal në të gjithë territorin e vendit. Ajo çfarë ne bëjmë në këtë moment është shumë e thjeshtë, janë vetë bashkitë të cilat e fillojnë procesin e zonave që ato gjykojnë që janë prioritare për zhvillimin lokal. Qeveria në këtë moment bën miratimin e këtyre zonave, po janë, edhe duhet ta nënvizoj këtë fakt, janë po vetë bashkitë që ndjekin gjithë procedurat për sa i përket zhvillimit në territor. Po, në lidhje me problematikat e pronësisë, sepse një pjesë e këtyre zonave që ju thoni janë po. ndarë me ligjin 7501, ndërkohë që në këto toka mund të ketë dhe pronarë. Si mund ta si do ta zgjidhë qeveria këtë problem ku ka qytetarë të cilët kanë certifikate me ligjin 7501, ka dhe qytetarë të cilët kanë dokumentat e vjetra që janë trashëgimtarë të kësaj prone. Si do ta zgjidhë paketa e maleve këtë problematikë, megjithëse duhet të theksojmë që ka 13 vite dhe Në janar ligji për kthimin dhe kompensimin e pronave e ka mbaruar afatin. Si e ka menduar qeveria këtë problem? Atëherë unë do do të falenderoj për pyetjen, sepse besoj është shumë e rëndësishme dhe duket qartazi që informacioni është i cunguar për sa i përket paketës së maleve. Më lejo të shpjegoj vetëm dy gjëra. Paketa e maleve nuk është një nismë për zgjidhjen e pronësisë që t'i mbivendoset 7501-shit apo ligjeve të tjera. Paketa e maleve është një instrument për zhvillimin lokal. Dhe në këtë ne duhet të kuptojmë dy momente që janë shumë të rëndësishme. Së pari, nuk ka në asnjë rast mundësi që paketa e maleve t'i mbivendoset një toke e cila është pronë private e regjistruar. Ka zero shans. E para. E dyta, bëhet fjalë që çdo aplikant i cili ka të drejtën të aplikojë në paketën e maleve duhet të plotësojë dy kushte. Ose duhet ta ketë zotëruar atë territor për së paku 10 vjet, Ose duhet ta ketë zotëruar atë territor me një dijeni të gjerë të publikut, siç kemi raste sidomos në veri të Shqipërisë, kur njerëzit i kanë ndarë tokat në bazë të kufijve të vjetër, por nuk kanë dokumentat e pronësisë dhe nuk ka aty asnjë pronar tjetër privat. Në këto raste atyre lind e drejta për të aplikuar, por kjo nuk është përfundimi i procesit. Procesi në vetvete ka disa tregues, sidomos për të garantuar që komuniteti të jetë i përfshirë, duke përfshirë afatin 45 ditor publik që çdo aplikant që e ka bërë në bashki, bashkia pasi bën verifikimet, shpallet 45 ditë, gjatë atij afati 45 ditor, nëse ka një kontestim nga kufitari, nga një subjekt i cili mund të pretendojë pronësi në të njëjtën në të njëjtën territor, procesi automatikisht pezullohet. Kështu që unë besoj që ligji qartazi i ka vënë të gjitha valvulat e sigurisë, në thonjza, për mos krijuar konflikte në territor. Dhe garancia më e madhe, që të jemi sinqert me ju po ashtu, është pikërisht bashkia e cila duhet garantojë mbi të gjitha transparencën, gjithëpërfshirjen e komunitetit gjatë këtij procesi për sa i përket paketës së maleve. Faleminderit. Po, më fal. Joana Preja nga Report Televizion. Në fakt unë doja të pyesja në lidhje me vendimin për krijimin e bordit. Ka tashmë prej një jave që është krijuar bordi për naftën, kur çmimi i naftës ishte me 217 lekë për litër. Ka kaluar tashmë një javë dhe pse nuk ka ndërmarrë asnjë masë konkrete nga ky bord dhe doja t'ju pyesja po ashtu A është konstatuar nga ana juaj një rritje të çmimit të produkteve të tjera përtej naftës? Faleminderit. Atëherë, për sa i përket bordit, ajo që do të ishte më e sakta është që bordi sot do të mblidhet, është duke marrë gjithë informacionin për sa i përket lëvizjes së çmimeve dhe mbi të gjitha ndryshimit që ka vetë çmimi i bursës me atë çfarë ne shohim në në pikën fundore ku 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 vetë ky produkt shitet në territor dhe bordi do dali me një vendimmarrje sot, po unë nuk do doja të sepse i takon bordit të vendosi për sa i përket asaj çfarë po bëhet në lidhje me ndryshimin e çmimeve dhe lidhjen e tyre me çmimin e bursës. Pyetja e dytë, më fal? Kishte dy pyetje apo? Po. po. A është a keni konstatuar një rritje tjetër të çmimeve të produkteve të tjera përtej naftës, duke marrë shkas normalisht edhe nga rritja e naftës, e çmimit të naftës? Nuk mund të flas në detaje për këtë, po di të them vetëm diçka, kuptohet që rritja rritja e çmimit të naftës dhe aq më tepër inflacioni që a sjell në produktet, në, le themi, në në një bazë të gjerë, kërkon një kohë të caktuar. Gjithsesi ne ajo çfarë di, çfarë jemi duke bërë është që e para të garantojmë transparencën. Ë duke filluar jo vetëm me produktet bazë, por patjetër dhe me produktet si nafta ose që kanë të bëjnë me energjinë, që ne të garantojmë që mos ketë spekulim në treg, se kjo është gjëja e parë që ne duhet të kuptojmë. Ne duhet të garantojmë që në treg nuk mund të përdoret kjo situatë për të spekuluar në kurriz të qytetarëve. E dyta, patjetër qeveria është e gatshme të marrë masat e duhura kur ne gjykojmë që situata është e tillë që barra për qytetarët ka një impakt jo të vogël dhe patjetër qeveria do të marrë masat e duhura nëpërmjet Bordit të Transparencës apo dhe institucioneve të tjera. Përshëndetje zoti Demo, Donata Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Duke u rikthyer edhe një herë tek paketa e maleve, ju thatë që janë rreth 500 aplikime, ndoshta do të vijojnë, por a ka përllogaritur qeveria një impakt të drejtpërdrejtë se si do të përkthehet kjo për benefitet në zonat ku aplikohet? Faleminderit. Aplikimet që ne flasim sot nuk janë thjesht shprehje interesi, po janë aplikime reale që janë të bazuara brenda zonave prioritare që tashmë janë të shpallura, që do të thotë që ka një probabilitet, le të themi, suksesi relativisht të lartë. Ajo çfarë unë do të nënvizoja është fakti që në qoftë se ne i referohemi objektivit që kemi vendosur që brenda vitit 2026 ne të kemi 1000 aplikime, Këtu flasim për disa dhjetra e dhjetra milionë euro investime që vetë qytetarët do të realizojnë në territor, të cilat do të kenë një impakt ekonomik të konsiderueshëm. Vlera fillestare për këto 1000 aplikime do të ketë do të jetë unë besoj që është së paku 50 milionë euro investime në territor, në zona të thella, por patjetër edhe në zona të tjera të cilat kanë prioritet zhvillimin e turizmit, të gjykuar nga vetë bashkitë dhe jam i bindur që të gjitha këto investime nuk është thjesht impakti ekonomik që do të kenë thjesht për vlerën e investimit apo qoftë edhe për punësimin, por duhet të kuptojmë që ne kemi raste pafund tashmë në Shqipëri që subjekte të caktuara, nisma të caktuara, sipërmarrje të caktuara kanë ndryshuar rrjedhën ekonomike të zonave të tëra. Dhe ajo çfarë ne besojmë është që paketa e maleve i jep pikërisht mundësi të gjithë këtyre njerëzve, të cilët me shumë dashuri dhe mund duan që të bëjnë ndryshimin në tokën prej ata nga kanë ardhur. Prandaj ne besojmë fort që paketa e maleve do të jetë një sukses i padiskutueshëm për zhvillimin ekonomik lokal dhe unë jam po aq i bindur që dhe vetë kryetarët e bashkive janë shumë të motivuar që ta çojnë përpara këtë paketë. Faleminderit. Mirëdita. Me miratimin sot në Këshillin e Ministrave të ndryshimeve në vendimin numër 645, datë 1.10.2014, për ngritjen dhe mënyrën e funksionimit të Komisionit të Çmimit të Barnave, u hodh një hap shumë i rëndësishëm për të garantuar më shumë transparencë, stabilitet dhe siguri në tregun e barnave në Shqipëri. Ky vendim vjen si një përgjigje ndaj nevoje të hershme për përmirësimin e metodologjisë të përcaktimit të çmimeve të barnave, përshpejtimin e procedurave dhe garantimin e furnizimit të qëndrueshëm me barna për qytetarët. Ndryshimet e miratuara synojnë disa pika shumë të rëndësishme, garantimin së pari të disponibilitetit të barnave në treg, duke shmangur rrezikun për mungesa, veçanërisht për barnat që janë alternativa të vetme në listën e rimbursimit apo në përdorimin spitalor. Rritjen e transparencës dhe profesionalizmit në procesin e përcaktimit të çmimeve, përmes një metodologjie më të qartë dhe më të qëndrueshme, e cila mban nën kontroll çmimet, por njëkohësisht krijon mundësi për përthithjen e barnave të reja dhe inovative në tregun shqiptar. Po ashtu, përshpejtimin e afateve dhe thjeshtëzimin e procedurave, duke përfshirë edhe përdorimin e dokumentacionit elektronik në përputhje me procesin e digjitalizimit të administratës. Në funksion të transparencës, është parashikuar edhe një dispozitë e veçantë për vitin 2026, i cila jep Komisionit të Çmimit të Barnave mundësinë për të rivlerësuar çmimet brenda një afati të shpejtë me qëllim shmangien e çdo rreziku për tërheqjen e barnave nga tregu. Ndryshimet nuk kanë për qëllim, e rëndësishme kjo, rritjen e çmimit të barnave, por përkundrazi, garantimin e qëndrueshmërisë së tyre, akses më të mirë për pacientët dhe një treg farmaceutik më të sigurt dhe më të parashikueshëm. Prioriteti i Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale mbetet i pandryshuar, të sigurojë për çdo pacient në Shqipëri që të ketë akses në barna që nevojitet në kohën e duhur me standarde të garantuara cilësie. Ju lutem pyetjet. Zonja Sala, Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Doja të dija, një nismë juaja personale ka qenë aplikimi i metodave bashkëkohore, kryesisht për personat e prekur nga diabeti tipit 1. Në çfarë faze jeni në këto momente? Ne, meqë është dhe tam koha e, e diskutimit dhe buxhetit, kemi po punojmë uh, shumë ngushtë grupi punës për të uh, për të mundësuar që për vitin 2027 të të futim të, të rimbursojmë uh, trajtimin për personat e prekur nga diabeti numër 1. Është një prioritet uh, dhe faleminderit dhe që e ngritët. Klajdi Bodhi, Syri Televizion. Me thënë drejtën, kam një pyetje të cilën kolegja ime Fiona Çela nuk mundi ta bënte në konferencën tuaj para disa ditësh, duke qenë se nuk i dhatë mikrofonin. Tashmë pas 10 vitesh, koncesioni i sterilizimit ka përfunduar, pasi u shpenzuan 153 milionë euro dhe tashmë një pjesë e zyrtarëve të ministrisë janë para drejtësisë për t'u përgjigjur për këtë koncesion. Çfarë ka ndryshuar në mendimin e qeverisë që tashmë ky koncesion do t'i kalojë shtetit, do të kemi sërish gërshërë të ndryshkura siç dikur thonte kryeministri Edi Rama apo shteti do ta menaxhojë më mirë se sa privati? Atëherë koncesioni i ka kaluar shtetit, nuk është se do t'i kalojë shtetit. Ka tre javë ose thatë, ka tre javë që i ka kaluar shtetit, um, u ngrit kapaciteti dhe po funksionon shumë mirë këto tre javë, është bërë një punë shumë e madhe që ndoqi të gjitha procedurat legale për vlerësimin ë dhe mënyrën se të kalojë, është ngritur uh, shoqëria, siç e dini shtetërore dhe po bëhet një punë shumë e mirë në këto tre javë uh, dhe po po monitorizo, po monitorohet në mënyrë të vazhdueshme. Faleminderit për pyetjen. Zonja ministre dhe një pyetje, ka raportime që pas datës 20 në Qendrën Spitalore Universitare të Tiranës nuk bëhen, le të themi, analizat rutinë për të shtruarit për shkak të mungesës së fondeve. Si është e vërteta dhe së dyti, për sa i përket mungesës së barnave, po po kështu pranë pediatrisë dhe QSUT-së në në tërësi. A ka një zgjidhje nga ministria për sa i përket mungesës së këtyre barnave, kryesisht atyre antibiotike? Atëherë po i po i filloj me pjesën e barnave, meqë jemi në kuadrin e barnave. Besoj se keni vënë re që në në këto kohët e fundit jemi jemi munduar për të për të mundësuar që të mos mungojnë barnat, ka pas mungesa siç e thatë juve, por ka pas gjithmonë më pak. Me hyrjen në fuqi të këtij vendimi, sigurisht synohet që mungesat të jenë të mos të mos ketë mungesa, më mirë të themi. Dhe të gjithë kemi punuar që që t'i adresojmë edhe në kohë reale. Domethënë jemi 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 involvuar të tërë bashkë si në rregullimet e metodologjisë, po ashtu edhe duke zgjidhur problemet konkrete si ekip. Pyetja tjetër? Oh, jo, më ishte edhe një pyetje për mungesa e analizave. Aktualisht, s'ka problem, faleminderit për pyetjen. Aktualisht po vlerësojmë, kemi të gjitha të dhënat, siç thuhet fuqia e të dhënave shumë e madhe dhe një nga mbase vjen dhe nga kjo fushë, një nga metodat që kam përdorur është mbledhja e të dhënave dhe mbi bazën e të dhënave planifikimi i mirë i shërbimeve, se pa diagnostikuar problemin nuk e shëron dot. Prandaj mbledhja e të dhënave, kemi mbledhur të tëra të dhënat për të parë sepse sigurisht nuk do, nuk duhet të nuk duhet të mungojë analizat në mes të, po edhe në, jo vetëm në datën 20, po edhe në datën 30, nëse muaji ka 31 ditë. Dhe këto po adresojmë dhe do ta zgjidhim brenda këtij viti. Faleminderit.